Në bazë të fjalorthit enciklopedik shqiptar, i lirët që janë paraardhësit e shqiptarëve, ishin nga popujt e parë të gadishullit balkanik, të cilët përqafuan fen krishtere, që në fillimet e saj në shekullin e parë pas Krishtit. Ndarja përfundimtare e kishës krishtere në ortodoks dhe katolik në vitin 1054 u realizua dhe në territorin ku banonin shqiptarët. Pjesa më e madhe të krishterëve u bën ortodoks dhe pjesa tjetër katolik. Pushtimi Osman i Shqipërisë solli ndryshime edhe në besimin fetar të popullsisë. Një pjesë e shqiptarëve ruajti besimin e vet tradicional të krishter, ortodoks dhe katolik. Pas pushtimit Osman dhe me përhapje në islamizmit, krishterimi në Shqipëri pësoj goditje të rënd. Një pjesë e popullsis kaloi në fen islame, u dëmtuan shumë objekte të fes krishtere. Në librin e historianit të shquar Amerikan Ferdinand Sheville, theksohet se në vitin 1453, Turqi të ardhur nga Rafshnalt e Aziz, morën Konstantinopolën dhe rrezuan perandorin Bizantine. Një vuajtje tjetër ishte edhe fakti se popujt Ballkanas qenë të krishter dhe pushtusit ishin fanatik të mesimeve të Muhametit. Pasi u mundën të krishterët, ju dha mundësia për të bashkuar me fitimtarët duke e qërdor nga feja e tyre. Një pjesë të krishterëve nuk e pranuan një gjetë tillë dhe përpasoj ata u trajtuan si një shkallë më e ulët e shoqërisë në emrin Raja. Atyre nuk u lejohet të mbanin armë, u vjeshin taksat më të larta se musulmanëve dhe fëmijët të tyre merreshin si sklever tek sultani. Në këto kushte, siç theksohet edhe në tekstin Historia e Shqipërisë, pushtuesit turq krahas diskriminimit fetar përdorën dhe politikën e diskriminimit në lemin fiskal. Një pjesë e popullsisë krishtere për të mbrojtur fenë e saj u detyrua të emigrojë në vendet e tjera. Numri të emigranteve llogaritet këtë arritur rreth 200.000 veta, gati 1/4 e popullsisë së vendit. Në shekullin e 17, islamizmi përbente më pak se gjysmën e popullsisë, ndërsa në shekuj 18-19 ishte islamizuar rreth 2/3 e popullsisë shqiptare. Një pjesë e madhe shqiptarëve të musulmanizuar mbetën te krishterët e fshehur, pasi ata zbatonin në mënyrë të fshehtë rritet e krishterimit. E shumë i rëndësishëm fakti se shqiptarët megjithëse u bën me dy fe, ndryshe nga disa vendet e tjera nuk patën konflikte dhe përçarje. Ka patur dhe ka martesat ku bashkëshortët kanë fe të ndryshme, festa dhe gëzimet i dhërimës shqiptarët e të dy feve të i kanë kaluar bashkarisht dhe kjo bëri që të krijohet dhe të konsolidohet shteti shqiptar. Kjo është një arritje e mrekullueshme e cila u përkrah nga rilindës i shqiptar të dy feve. Kjo harmoni ka vepruar si në kohën e sundimit të perandorisë Osmane pas panvarsisë kombëtare, në kohën e regjimit të kaluar totalitar dhe sigurisht edhe pas fitores e demokracisë. Në vitin 67, regjimi komunist në Shqipëri në mënyrë absurde ndaloi besimin fetar, shkatroi dhe shtetëzoi pronat e komuniteteve fetare. Kjo me qëllim që të përgatitet njeriu i ri ateist, gjë që ndikoi negativisht në moralin e njeriu. Një veprim i tillë nuk ka ndodhur në asnjë shtet të botës. Regjistrimi i parë i popullsisë në vendin tonë është bërë në vitin 1923. Në bazë të këtij regjistrimi numri i përgjithshëm i popullsisë ishte 814.000 banor, nga të cilët 171.000 ishin ortodoks dhe këta përbenin 21% të numërit të përgjithshëm popullsisë. Për periudhën e pas lirimit, nga viti 45 deri në 60, institucioni statistikës në buletinet demografike vjetore jepte të dhëna dhe për strukturën e popullsisë sipas bashkësive fetare dhe në këtë periudhë pesha specifike e komunitetit ortodoks ishte pothuajse e pandryshuar me atë të vitit 1923. Pas vitit
67, kur aktiviteti fetar në Shqipëri u ndalua me ligj pushtetus dhe gjerë në vitin 2011 nuk ka patur të dhëna zyrtare mbi numërin dhe përbërjen e popullsisë sipas besimit fetar. Gjatë viteve 2000-2001, në kuadrin e punës për përgatitjen e atlasit geografik të popullsisë së Shqipërisë, që krijohej nga profesorin nderuar Artile Bërzoli, ka nxjerrë të dhëna mbi përbërjen e popullsisë edhe në bazë të besimit fetar. Në bazë të këtij studimi del që 21% e popullsisë, pra në vitet 2000-2001, është e komunitetit ortodoks. Përsa i përket përbërjes popullsisë sipas besimit fetar në vendin ton, para vitit 2011, pothuajse ka një përputhje sipas studimeve të institucioneve dhe demografëve të shquar. Demografi i shquar profesor Fikiri Sheri, i cili nuk është midis nesh tani, në librin e tij Popullsia e Botës për vitin 2011 jep këto të dhëna të përllogaritura në lidhje me përbërjen e popullsisë sipas besimit fetar. Musliman 65, ortodoks 23 dhe katolik 12%. Përbërja fetare popullsisë sipas regjistrimit të vitit 2011. Në vitin 2011 në vendin tonë është bërë regjistrimi popullsisë dhe i banesave me një kosto shumë të lartë krahasuar me regjistrimet e mëparshme ku janë kërkuar të dhëna dhe në lidhje me përkatësinë fetare. Ja dhe të dhëna përmblese në shkallë vendit të botuar nga Instati, do t'i jap në përqindje. Musliman 57%, bektashi 2%, katolik 10%, ortodoks 6.75%, ungjillor 0.14%, të tjerë të krishterë 0.07%, besimtar të pacilësuar 5.5%, ateist 2.5%, të tjerë 0.02%, preferojnë të mos përgjigjen 13.79 dhe të pavlefshme 1.43. Duke analizuar rezultatet e regjistrimit dhe duke bërë krahasimin me të dhënat e pranuara para vitit 2011, vjet re. E para, zvoglimi i popullsisë krishtere nga 35 në 17%. E dyta, pesha specifike shumë e ulët e bektashive nga 2.09 në një kohë që në të kaluarën bektashit nuk janë regjistruar me vete. Si paspojimeve të këti komuniteti, i cili është i shtrirë pothuajse në gjithë Shqiprin, ata përbejnë 25% të popullsisë musulmane të vendit. Në mënyrë të veçantë, e treta pra, ka ulje të madhe në peshën specifike të popullsisë ortodokse. Përqindja e llogaritur aktualisht është më pak se 1/3, krahasuar me përqindjen e pranuar para censusit të vitit 2011. Me qëllim që këto fakte të jenë të krahasuara, në tabelën që vijon kemi paraqitur strukturën e popullsisë në përqindje sipas besimit fetar para vitit 90 edhe mbas vitit 2001. Musulmanët nga 65 kanë shkuar 77%, ortodoksët nga 23 kanë shkuar 8.99 për ata që kanë treguar besim fetar. Katolikët nga 12 13.37, besimet e tjera 0.27. Tabela tregon se në regjistrim në fundit popullsisë është rritur pesha specifike e popullsisë së besimit musliman dhe u zhvoglua ajo e besimit ortodoks. Gjë që nuk është saktë. Kjo situatë është shqetësuese për faktet që u përmendën më sipër. Shkaqet e kësaj gjendje për mendimin ton janë: së pari, para fillimit të regjistrimit të popullsisë u bën shumë diskutime dhe debate në lidhje me pjetjen e regjistrimit mbi besimin fetar nga përfaqësues të disa partive politike apo individ jo kompetent që kërkonin të mos regjistrohej besimi fetar. Kjo bie në kundërshtim me të drejtat e njeriu. Njeriu ka të drejtë të besojë në një fe apo të jetë ateist, dhe asnjë nuk mund të ndaloj këtë të drejtë njerëzore. Në bazë të vjetarëve statistikor të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, jepen të dhëna dhe në lidhje me besimin fetar të popullsisë. Po kështu edhe në statistikat e ish perandorisë osmane, kemi gjetur të dhëna të botuara mbi besimin fetar të popullsisë, ku për vendet e gadishulli balkanik, pjesa më e madhe e popullsisë ishte ortodokse. Nuk e kuptoj se si mund të nxirren të dhënat e përgjithshme kur një shtet nuk jep
të dhëna për besimin fetar. Ky ishte faktor që ka ndikuar në pasaktësinë të dhënave në lidhje me besimin fetar. Duke u lënë si fakultative në përgjigje çështja e besimit fetar, një pjesë e konsiderueshme e popullsisë nuk u pjet fare për këtë. Këtë gjë e argumenton anketimi që bëri Kisha Ortodokse Autokefale e Shqipërisë, kur u anketuan 7118 qytetarë, ku shënohet emri dhe mbiemri, numri kartës së identiteti, adresa e tjera. Në bazë të anketës dalin disa konkluzione tepër shqetësuese. 2469 persona ose 35% deklaruan se u pjetën për përkatësim fetare. 4643 persona ose 65%, pra 2/3, deklaruan se nuk u vizituan fare ose u vizituan dhe nuk u pjetën për përkatësim fetare. Ka patur dhe raste që në punësi i regjistrimit përgjigjen e kësaj pjetje e ka shënuar me laps. Anketimi që është bërë për besimin fetar argumenton se regjistrimi i popullsisë për këtë problem është i gabuar dhe nuk ka asnjë vlerë. Së treti, në materialin përmbledhës të regjistrimit të popullsisë jepen edhe këta tregus. Besimtar të pacilësuar 154.000 ose 5.5% preferojnë të mos përgjigjen 386.000 ose 14%. Të dyja këto janë 20%. Del pra se 1/5 e popullsisë regjistruar nuk ka deklaruar besimin fetar. Këto fakte argumentojnë se të dhënat e regjistrimit në lidhje me besimin fetar janë të gabuara. Është i pajustifikuar fakti që një pjesë e popullsisë të mos regjistrohet, siç ka ndodhur në regjistrimin e popullsisë të vendit tonë në vitin 2011. Në fjalorin sociologjik të Oxfordit thuhet: regjistrimi është numërimi 100% i banorëve. E njëjta gjë theksohet edhe në fjalorin enciklopedik shqiptar, ku theksohet se regjistrimi në regjistrimin merren të dhënat e sakta dhe të plota për gjithë popullsinë e vendit, si numri përgjithshëm i popullsisë edhe struktura e saj. Një pjesë e popullsisë së vendit nuk është regjistruar fare nga nëpunësi regjistrimit. Kjo gjë vërtetohet edhe në bazë të anketimit që ka bërë Kisha Ortodokse. Mos ndoshta personat që nuk preferojnë të përgjigjen apo besimtarë të pacilësuar janë të besimit ortodoks, këtyre pjetjeve duhet t'u japë përgjigje vetë Instituti Statistikës. Atëherë lind pjetja, si është mundur që ki komunitet kaq i vogël, 6.75%, kanë zerë në vite dhe ka aktualisht shumë figura të shquara në të gjitha fushat e jetës? Të dhëna mbi përbërjen e popullsisë sipas besimit fetar nuk duhet të përdoren dhe komuniteti ortodoks, përderisa të bëhet regjistrimi i përgjithshëm i popullsisë, duhet të sigurojë dhe sigurisht ka siguruar të dhëna në format të tjera. Ju falenderoj për vëmendjen.